për të shkatruar ekonomin, për të shkatruar vendet e punës, për të shkatruar familjet tona, për të nisur qindra mijëra djembe vajzat të ri drejt emigracionit, për të shkatruar institucionet e demokracisë, për të prish zgjedhjet, për të kap drejtësinë dhe për bën gjithçka sot për të shkatruar edhe reformën zgjedhore, sepse Rama virusi ka frikë nga zgjedhjet e lira dhe ndeshme që janë vaksina që do në poshtë do të shkatroj e do t'ju kthej Shqipëri shqiptarëve. Nuk e di se ku do t'vi kura për koronavirusin, shpresoj sa më shpejt, por e di që e vetëmja kur për Rama virusin jeshtë bashkimi shqiptarëve, janë zgjedhjet e lira dhe ndeshme, është fitoria e shqiptarëve të bashkuar. Asnjë popull nuk ka paguar rritje taksash këto 7 vite si shqiptarët. Është kështu apo jo? Po! Asnjë popull nuk ka paguar rritje faturave të energjisë, rritje çmimit karburantit si shqiptarët. Është e vërtetë apo jo? Po! E pra, taksat i rriti, faturat e energjisë i rriti, çmimin e naftës i rriti, çopat i rriti, kur erdhi dita kur e vetmja detyre çdo qeveri në botë ishte t'ju vinte në ndihmë njerëzve, Edi Rama i praktisi njerëzit, i praktisi familjet nevojë, i praktisi bizneset, i praktisi të punësuarit, i praktisi të papunët, në vend që t'i qoj parat për të ndihmuar ata që i humbën vendet e punës sepse u mbyllën bizneset, dhe është përgjegjësi e shtetit me kushtetutë me ligj të kompensoj çdo dëm. Është detyrë Edi Ramës, nuk është me moshtë e qytetarëve. Çfarë bëri? Edi Rama është i lidhur kokë e krye me mafian që do të ndërtoj kullat e korupcionit në teritorin e Tatrit. Dhe jo vetëm kaq, po në emrin tuaj, në emrin e shpive tuaja, shpive tuaj, me lekët që dalin nga qepa tuaj, do të marri 30 milion euro borç që ndërtoj Tatrin e Ri. A imaginoni apo jo, në mes pandemisë, i ka lënë njerëzit pa bukë, i ka lënë njerëzit pa shpresë, i ka lënë biznesin me skatë rrugëve, e do marrë 30 milion euro për ndërtuar një teatr të ri. Nuk ju premtojmë rregullira, por unë dhe Partia Demokratike dhe koalicioni opozitës bashkuar më i madhi në 30 vite, ju premtojmë se ne do të cilëmi si një qeveri normale, për t'ju garantuar një jetë normale, që ju keni digniteti normal. Ju garantojmë se do t'i japim fund hedhjes parave të taksave të tuaja në xhepat e oligarkëve. Sot 90% e shqiptarëve thonë se Edi Rama ka dështuar me ekonominë. 85% e shqiptarëve duan një orë më parë ndryshimin. Ju kërkoj që kështu si keni bashkuar kënet, bashkojmë i kudo për ta shihet një orë e më parë. Sot ju bekof ju, sot ju bekof Shqipërinë.